I keni dërguar, Zoti Berisha, veç lajmit të një javë më parë se keni kërkuar një komision hetimor për zonjën Gërvalla, jeni drejtuar edhe me një letër presidentes Vjosa Osmani dhe në argumentimin tuaj mes të tjera shkërkoni edhe dorëheqjen e saj. Pse? Po tani po filloj nga kjo e fundit. Ju e pa që ne provokon të kemi zgjedhje të parakoshme, jo pse zgjedhje të parakoshme janë ndonjë zgjidhje, mirë po është e domosdoshme të ndalit kjo qeverinë e keq, qeverisin që është duke bërë dhe dëmet që po i shkakton vendit, jo vetëm në aspektin administrativ, ekonomik e të tjera, zhvillimor, por në më shumë në atë politik. Prandaj kërkesa dhe letra presidentes ka pas pikërisht këtë synim, që ajo, me qenë nga pozita e saj kushtetuese dhe mandati që ka, nuk ka fuqi të ndalë këtë qeveri, sepse është pjesë e saj dhe votat i ka si argati kësaj qeverie, i kësaj partije, në fakt që qeverisët, përndaj edhe dorëheqja e saj do të aqonë të vendin detyrimisht në zgjedhje dhe unë me konsideroj këtë si një akt patriotik, një sakrificë që duhet të bëjë presidentja në këtë proces të stërkeqjes së madhe politike që po i bëhet vendit, e me theks duke u bazuar për të një veprimet e ministrisë që përfasën shtetin në botën e jashtë, apo në subjektivitetin e saj ndërkombëtar dhe raportet ndërkombëtar që krijuan. Presidentja ka po ashtu këtë rol të përfasimit në politikën e jashtë të shtetit të Kosovës, dhe unë kam menduar se ajo do të ishte akti më i mundshëm patriotik që mund ta bëjë kjo presidente pa ofë për ta përmbushur misionin e saj kushtetues. Kurse sa i përket unë e kam kërkuar kjo të bëhet edhe me parlament, çka kemi, po kjo do të ishte kjo na çon pastaj në krizë dhe në ndalje çrrisë, por nuk do të ishte zgjidhja e preferuar nga unë. Më mirë është se ajo si akt patriotik ta konsideroj dorëheqjen dhe ta bëj për ta ndalur, për të mos u bërë pjesë e një keqërisi që ka deklaruar edhe vetë për shkak të letrave që janë dërguar dhe zotimeve që janë marrë. Kurse sa i përket ministres së punëve të jashtme, ajo veç është në proces hetimit për çështjet e menaxhimit me kuadrin dhe proceset, për shkak se ju e dini se kur ka ardhur ajo me një vendim i ka shkarkuar krejt trupet diplomatike të Kosovës dhe ka lënë Kosovën për dhuri gati një vit pas një komunikim ndërkombëtar dhe diplomatik, pastaj ka bërë emërime militantësh edhe strukturash që ne jemi duke e kërkuar me një komision. Mirë po, kjo është vetëm një rahon e medaljes, pra se ka pas degradime, ka pas ndalje të njohjeve, sepse është po ju seriziteti, pastaj keq menaxhime të tjera që janë bënë për ministri që po hetohen nga një komision e timor i kuvendit, edhe pse po mundohet me u sabotu nga mazhëronca që janë pjesë e komisionit dhe janë pastaj pjesë shumicë, por në anën tjetër me dalë pastaj shifën edhe veprime të tjera që janë të karakterit edhe antikushtetuese dhe antiligjor, me theks këto letra që u pranuan para disa ditësh edhe me të cilat janë marrë zotime, domethënë që janë te kalim i autorizimeve që mund të ketë ministria, po dhe vetë qeveria e cila është e autorizuar nga me konstituçet i përfasoj Kosovën në dialog. E tashti, këto letra që ju drejtuar Këshillit Evropës, qoftë ajo nënshkruar nga tre liderët kryesor, qoftë kjo e ministres që dërgoi kuptohet në emër të qeverisë, edhe nxitën këtë përplasjen presidencë dhe qeveri, atëre për mua këtu përbëjnë mjaftushëm shka që të këti komision dhe të hetimor enkas për këtë pjesë që ka shkaktuar ministre e jashme edhe për të ndalur ato zotime që ka marë për të zbatur edhe po për të implementuar këtë asociacionin në cili ka ingerenca të një autonomie territoriale politike e që është ndesh me gjendin faktike dhe me realitetin, por edhe me parimin unitaritetit kushtetutës.